Vrasja të dënuarit shqiptar Ilija Kareli në burgun e Nigritas në Greqi konsiderohet një rast torture nga avokati popullit Iglito Tozani. Sipas tij, gardianët grek veprua në mënyrë shënjërzore dhe jo ligjore, ndaj shqiptarit ku drejt kume, i njohur në Greqi me emrin Ilija Kareli, i cili vuante dënimin në vendin fqinj. Avokati popullit pritet i dërgoj një letër ministrit i jashtëm Ditmir Bushati, ku do t'i kërkoj që familja e Karelit të paraqitet si palë dëmtuar në procesin gjyqësor në Greqi. Ekspertë e ministrisë jashtme, përfaqësuesit tan në Greqi, pasi të kenë studiuar legjislacionin vendas dhe të kenë kuptuar nëse është e mundur apo jo, të bëjnë çështë e mundur që familja e viktimës të mund të përfaqësohet si palë dëmtuar në procesin penal që do të zhvillohet në Greqi. Hetimet që po publikohen çdo ditë nga pala greke, tregojnë që kemi të bëjmë me një rast torture. Avokati popullit deklaroi për mediat se ka marrë premtimin nga homologja greke për të hetuar mbi rastin e Karelit, si dhe do të kërkojë përmirësimin e kushteve në burgjet greke për të dënuarit shqiptar. Këtë deklaratë zoti Totozani i bëri nga Pogradeci ku firmosi marrëveshjen me kreun e bashkisë Artan Shkëmbi për hapjen e zyrës së avokatit të popullit në qytetin Juglindor.